Kjo post publikimi këngës me komente, me komente në YouTube ose edhe live, si ka qenë për ty? Për ti isha kas, kjo këngë... Qfar ndodhe pas e publikua kjo këngë? Po, kjo e herë në fillim është publiku kjo jeta është që, pasaj për ti isha shakash, ajo të regon një realitet të hidhur që neve akoma e vazhdojmë këtu në Shqipëri, se flet vetë konga, po që ka më shumë pozitivitet, sepse ka shumë like, komente pa fund, që janë më shumë se pak dislike apo pak komente negative, se sot shahen gjithë, shahet edhe presidenti Amerikës.